Vlerësoj se subjekti i vlerësimit nuk ka arritur të provohet kundër të rezultateve të hetimit lidhur me kriterin e pasurisë. Komisioni i pavarur i kualifikimit shkarkoi nga detyra gjyqtarin e gjykatës së Tiranës, Agron Zhukri, i cili vendosi për fatin e vulës së Partisë Demokratike, duke ia dhënë atë kohë kryetarit të rithemelimit, Sali Berishës. Mund të them se jeta të prekupuar për këtë proces. Sipas shkallës së parë të vettingut, gjyqtari Agron Zhukri nuk justifikoi 93 milion lekë të pasurisë. Shkarkimin nga detyrat të subjektit të rivlerësimit zotit Agron Zhukri. Vendimi arsyetuar me shkrim i njoftohet subjektit të rivlerësimit komisionerit publik dhe vëzhgues ndërkombëtar dhe publikohet në faqen zyrtare të internetit komisionit në përputhje me pikën 7 të nenit 55 ligjit 84/2016. Agron Zhukri nuk u paraqit në seancën e sotme për të njohur me vendimin e komisionit, por u përfaqësua nga avokati, një herazi dhe djali i tij. Emri Agron Zhukri u lakua në vitin 2022, moment që përkon me konfliktin e brendshëm në Partinë Demokratike për logon, duke i dhënë të drejtë grupit të rithemelimit. Ky vendim u rrëzua në apelin e juridiksionit të përgjithshëm, duke e çuar çështjen në pikën zero, në gjykatën civile. Ishte gjykata e lartë ajo që pak kohë më parë vendosi që çështja të zgjidhet nga gjykata e apelit me një tjetër trup gjykuese. Agron Zhukri e ka nisur karrierën në sistemin e drejtësisë në vitin 1994.